Mondrocitime, file. E, file. Me vrasja s'ti ku m'vajtë s'te Filomena, unë jam fili. O, fili! Filomena! E kjo para ta? A, mu i klina sa më bërë me këte moti. Kle, kam të rezi. I futa 7 kek. O, i gli. Kësa ka fit barkun. Mă să stiu nu thoi do vede, pentru thoi gena zeti. Jo këtu jo atë, jo kshu pa ashtu, të marr të kap kshu pas. Po kjo na. Po dashuria nuk është me dhun, o rob zoti. Dashuria është kur e ndjen. Ore lere ti ore na fikson ti lere të rrjedhi. Lere të rrjedhi. Po shumë mirë më, mirë tha ajo. Lere të rrjedhi. Edhe fitoi në fund si më e mira. Emër të popullit. Dorzo. Si po ikor. Dorzo në emër të popullit. Monda, dorzo, monda. Mas më afro, pëse më kur do ti të dorzoja mund qatë duke mundi. Unë qatë duke më pivati këtu. Po, ti, do e bënë, se së të tha njeri, bëhe. Qa po bënë? Unë ta kërkova? Ka. Ate që sa po the tani, unë s'kam kërkuar që, si kur vi unë. Unë s'të them ti, jo, s'duan. Unë as ka marrë, unë as ka marrë t'kam pu, tha si gjo. Ue. Ha, s'ka marrë dhe. Pa betoti. Be, po s'ka marrë dhe pra, si. Edhe kur vjen ti, unë s'... Të betoj me dasho. Për jetë të tjeti të vetoj me dashu. Jo se ti ul varë buzët, bën buzët. Unë po vara më buzët, po i dashu. Ti varë njëre mirë buzët, unë po. Vari, e të shërëm se sa do e mbash. Seriozisht? Po i seriozisht, po qa, po na provokon tani, po na vën sedër. Po rrim... O regjia! Regjia të lutem se nuk mbaj përgjegjësi. E kam seriozisht për zotin. Boll. Boll me duar. Po boll me duar pra. Po jo me duar, fol me gojë po je i zoti. Po unë s'po prek gjë më valla. Po unë s'po prek gjë me duar. Po ti me duar çan bëre më? Po asgjë s'të bëra me duar. Regjia të lutem, futem në burg me këtë gjithë bashkë. Jo, jo, unë s'futem në burg sikur ta di të des. Ç'po kam unë me ty në burg? Po me këmë, gjotë i këtu, vetëm se ishte astiku. Po, po me këmë. Ja, pjotë. Po ishte i astiku pra, se së të preki këmba ime, që bën kota shi. Bra, po them i që ishte astiku. Po, po pse budalaj që më diti mua. Shelja në slow motion. Po, kështë arë, shelja. Edhe kusht, monda gjotë i mondi. Po. Kupton di? Se qatë duket vetja ty? Lajmë i fundi, po ty qatë duket vetja? Po ty qatë duket vetja? Njëri i thjesht atë. Njëri i thjesht edhe unë, njëri i thjesht jam. Po se e thua këtë me këtë tonin qatë duket vetja? Po pra që thua, ma undaj gjojti ma undin, si kur qa jeti. Qa jeti? Për robë si gjithë tjerë. O, mos u futë më për tjerë, zë do të marrë këtu pasaj. Robë si gjithë tjerë, thashtë në përgjithësi, do futem. O, kush jeti? Angelina. Mos u futë më për tjerë, do futem. Do futem. O, se, kena interesit e kaj? Jo, nuk kam fare të asin. Po, qa? Më pëlqen të futem, do futem. Ti qa problemi ke? Ua. Pa. Ma shpjego me ku është? Ore, dua, more të futem, kaqë. Që të thema unë? Nuk ka. Ska më vla, se po ajem e këtë. Pa ajem me mua tani, me gjithë të cikëm. Pa ajem me gjithë të cikëm. U shi ky, që është kaq. Një plëme i qofte. Nuk më leta një të të putja. Jo. Se? Po së zdua. Pa. Komunikat. Parile. Ja, do e prishi këj pari. Ja, këj. Jo, se kem vit njëri, ja, ma në keqen. Gjytërymi. Masajë se ka nëj para dhe imri me të keqen. Jo, në da prishu. Ne prisha e, do haj i qorabe. Unë në prishu, për i dhe lërë, sa mërë me të mira kore. Nuk e prisha, ja. Ja, ndej. Në prishu, bërna. Prishim? Në prisha e. Ska gjelë. Unë të ka marrë dhe ty të puth. Unë të ka marrë dhe ty të puth. Unë. Unë s'ku të plakën ti me do t'puth ty. Që kjo i lezet që më ti, kur i ka marrë në njërë të t'puth? Përve që jemi t'skam puth njëri. Po kur jemi t'ek e t'ek, që s'bën shuti? Po s'u t'njërë. Po ullim, ta. Po, më bëj si dua unë, ma kur e ndjej unë për t'a bërë e bëj. A t'zo buka që? E dhe kur t'jemi t'ek e t'ek, se kam fri nga ty unë. I ka hangë e gjeshtë lopë. S'kam fri nga ty unë. Unë jam rralë t'o që kë, që më shkon jam. Po ikor e ik, mos më puth, ik. Nuk të puth, më jo, na, ja, ti lash duar, se do thuash pasaj ushtroj i dhuk, na, ha. Ha, do që më gjerët mua faj, sa i zgjuar i e, zot.
Jo të ngjeret mua fajma, që s'polosin për loj këtu. Me mua, po flet me mua. Po pra po, s'po bin loj. Po, regulloj, po regulloj, o, që dyrym. Me bën tikta se, unë, na i tjetër se bëndot. Prit se do të putet vërse, se e kap në mikrofon. Komunikat. Ose... Ko prova para mesajëve... Që gjua tje i klenë me grusht. Prova, prova. Alfonsi. Alfonsi. Si jo. Ku e ka mire? E gjua tje të mërë, kështu. Byt. E gërën ka plek. O Gjesi. E bëra i gjurit. A, i ku. Ashtë vetë. Të gjiasht. Kërë, a? Kështu lunga. Ule mandeja unë e lakë.